أهل بيتي باشا تشوف متى نتفسير السيوطت. سوريا المائدة الله ما ضرور ثوت صوت ju apërsosa fen tuaj e plëtsova dhuntimin dhe jush dhe e zgjodha që islami tjetë feja juaj. Surja El Maide ajeti 3. Ibn Merdawi dhe Ibn Asakir kanë transmituar me zinxhir të sakt nga Ebu Said El Khudri se kjo ajet i ka zbritur të dërguarit Allahut paqja dhe bekimi Allahut qombi të dhe familje ti ditën e gadirit të muaj Dhulhijxhe të haqjit të lam të mirës. Atë dit i dërguari Allahut paqja dhe bekimi Allahut qohmi të dhe familjen e ti, tha për Aliun, u dhe hejsi ati që jam unë, Aliu është u dhe hejsi i ti. Më pas, zbriti fjale Allahut, sot ju apërsosa fen tuaj, e plëtsova dhuntimin timen da jush dhe zgjodha që islami tjetë feja juaj.